Përshëndetje të nderuar shikues të Radio Televizionit Publik të Kosovës. Prej ditës së parë kur u shfaq koronavirusi, edhe në Kosovë shumë mjek vullnetar po punojnë në Institutin e Shëndetësisë Publike. Shumë nga ata kanë përfunduar studimet në mjekësinë e përgjithshme përderisa ka kohë që po e presin hapjen e konkursit për specializim. Janë mbi 500 mjek, të cilët po e presin këtë konkurs, i cili nuk është hapur tash 4 vjet nga Ministria e Shëndetësisë. E sipas një analize të kryer nga një grup mjekësh kosovar, nëse konkursi nuk hapet as këtë vit, mbi 70% e mjekëve do të largohen nga Kosova. Në studio kemi mjekët Fjorda Berisha, vullnetare në klinikën infektive. Mirë se keni ardhur. Faleminderit. Po ashtu në studio kemi Drilan Musliun. Faleminderit. Mirë se keni ardhur. Edhe në studio kemi edhe Drilan Amitaj. Faleminderit për kohën. Dhe para se të fillojmë bisedën me mjekët në studio për këtë shqetësim të mjekëve dhe të qytetarëve, nga se një gjë e tillë, nëse nuk ndodh, atëherë do të detyrohen të kërkojnë trajtim mjekësor edhe qytetarët jashtë vendit. Për këtë problematikë etike, siç thon mjekët, do të ndjekim kronikën e kolegut Besian Beha, por para se të ndjekim kronikën, ju njoftoj se Ministria e Financave dhe e Transfereve përmes emailit zyrtar ka bërë të ditur se kjo i takon Ministrisë së Shëndetësisë, sepse sipas tyre nuk është pjesë e cila mund të merren ata me të. Mjeku Artë Deva, që nga marsi kur u shfaq virusi COVID-19, po punon si vullnetar në Institutin e Shëndetësisë Publike. Ai ka përfunduar studimet në mjekësinë e përgjithshme, përderisa ka kohë që po e pret konkursin për specializim. Për hapjen e specializimit. Si Arti, janë edhe mbi 500 mjek, të cilët po e presin këtë konkurs, i cili nuk është hapur tash 4 vjet nga Ministria e Shëndetësisë. E sipas një analize të kryer nga një grup mjekësh kosovar, nëse konkursi nuk hapet as këtë vit, mbi 70% e mjekëve do të largohen nga vendi. Për këtyre dhanave që kemi, rreth 72% të mjekëve të ri janë të pajtimit që nëse nuk hapen specializimet në Kosovë brenda vitit 2020, atëherë vëndësia parë cila ju hapet për dalë diku jashtë vendit, për të vazhdu specializimin, atëherë do të vazhdoj. Si vullnetare në klinikën infektive ka shërbyer edhe Fjorda Berisha. Mungesa e konkursit për specializim, sipas saj, ka bërë që pasojat në shëndetësi të vërehen edhe gjatë pandemisë COVID-19. Ka një numër shumë të lartë të mjekëve të papunë. Dhe po ashtu gjendja pandemike që është kudo në botë ka vënë pa dhe shumë angësi në sistemin shëndetësor, ndërto dhe nevojën për personel shëndetësor në profile të caktuara. Analiza nxjerr në pa nevojën urgjente për konkursin e specializantëve, në të kundërtën problemet do të rriten. Pasojat pas 5 viteve do të jenë tepër të mëdha, saqë pra të gjithë banorët tonë do të detyrohen që të kërkojnë trajtim mjekësor jashtë vendit për shkak se nuk do të ketë kapacitet të madh. Do të jemi të obliguar që të marrim mjek nga vendet afrikane ose të lindjes së afërt ose të mesme për me plotësu këto nevoja për shkak se shumica e mjekëve tonë do të largohen. Në Ministrinë e Shëndetësisë thonë se moshapja e konkurseve për specializim është pasojë e kufizimeve buxhetore, por edhe ndryshimet e shpeshta në kabinetet ministrore. Qeveria e re ka paralajmëruar se përmes Ministrisë së Shëndetësisë do ta ketë prioritet specializimin e mjekëve të diplomuar, duke i dhënë prioritet lëmive ku ka më shumë nevoja për fuqizim të kapaciteteve. Në këtë situatë, shumë prej këtyre mjekëve paralelisht po e mësojnë intensivisht gjuhën gjermane. Në rast se Kosova nuk bën gjë, të ardhmen e tyre ata planifikojnë ta ndërtojnë në Gjermani. Ndjekim kronikën e kolegut Besian Beha. Fjorda, mund është më na tregu më shumë, pasi që në kohën e pandemisë ju të tre dhe kolegët e ju i keni punuar si vullnetar. Gjithashtu kjo për një mjek të ri, për një iniciativë të tillë dhe pasi që nuk jeni në punë. Spari faleminderit për ftesën dhe hapësirën televizive për këtë çështje. Në klinikë infektive jam e angazhuar nga data mars, kryesisht 30 marsi, dhe në momentin e shfaqjes së rastit të parë me koronavirus në Kosovë, doli linku nga Ministria e Shëndetësisë që kërkon vullnetar të fushave mjekësore. Edhe pa hezitu aplikova dhe mandej u kontaktova me klinikën infektive që nëse jam e gatshme, duhet të shkoj aty të kontriboj sadokudo me njohuritë tona, së bashku me specialistët e infektologjisë. Dhe gjatë kësaj kohe pandemie, normalisht vren edhe mangësitë e sistemit shëndetësor, mangësitë të ndryshme, sidomos mungesa e stafit të profilizuar, në këtë rast infektologët, mikrobiologët, epidemiologët. Dhe ndoshta edhe kjo çështje ka ngrit
mendoj mendime të shumta dhe diskutime ndërkolegiale, ku dhe erdhëm deri te formimi një iniciative të tillë së bashku me kolegët në Institutin e Shëndetësisë. Dhe të paktën të ndërmarrim diçka në lidhje me specializimet, do të thotë në mundsohet shkollimi i vazhdueshëm profesional në lamit kyçe. Dhe nga kjo është gjatë kësaj ne hasëm edhe përkraje të madhe nga kolegët e tjerë. Fjorda, më falë, tani do të lidhemi me konferencen e kryeministrit Hoti. Me kërkesë timën për ta informuar për pozicionin e qeverisë së re të Kosovës lidhur me procesin e dialogut. Gjatë javës së shkoj, unë kam pas takime me gjithë partnerët e koalicionit qeverisës. Kam bërë ftesa edhe për opozitën që të na ndëgjojnë, edhe sot përmes juve i ftoj ata që të pranojnë takohen, na ndëgjojnë çfarë kemi për të thënë për procesin e dialogut. Platformën që kemi për dialog e kemi bërë publike në një tërëz të organizuar nga Akademia e Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Atë qëndrim sot dhe prezentova edhe përpara presidentit dhe kërkova që plotësisht të koordinohemi në këtë proces të rëndësishëm që nuk është vetëm i kësaj qeverie, por është i gjithë partive politike dhe gjithë qytetarëve të Kosovës. Ashtu si e kam thënë nga dita e parë, unë do të mundohem të krijoj një konsenzus gjerë në mes forcave politike dhe me udhëheqësit e tjerë të institucioneve të Kosovës për një proces që është tepër i rëndësishëm. Pas 30 vjetë, ne tani jemi në pikën kur duhet të përmbyllim përfundimisht dhe të konsolidojmë shtetësinë e Kosovës në arenën ndërkombëtare. Është tepër me rëndësi që të jemi së bashku në këtë proces. Faleminderit. Kryeministër, a u koordinuat se kush do ta udhëheqë dialogun? A ja thatë presidentit që jo qeverisi takon ky proces të udhëhiq dhe nesër do të vijë Lajçaku. Në fakt sot do të qëndrojmë deri me 18. A ka takim me juve? Sa i përket pyetjes së parë, ato çështje as nuk shtrohen. Kushtetuta është shumë e qartë në këtë drejtim. Kompetencat edhe të presidentit, edhe të mijat, edhe të institucioneve tjera janë më së qarta, edhe aktgjykimi i gjykatës kushtetuese vitit kaluar është mjaft i qartë në këtë drejtim, siç e kam thënë vazhdimisht, ne kemi role vendare, por është e rëndësishme që në këtë proces të jemi të koordinuar dhe të jemi së bashku. Zoti Lajçak nesër vjen në Prishtinë, do të kemi një takim me të për të prezantuar këtë qëndrim tonin. Unë kam qenë komunikim me të në komplet gjatë gjithë javës së kaluar dhe me të edhe me ambasador tjerë të Kuintit edhe të BE-s. Unë besoj që nga dalë po formësohet plotësisht edhe po unifikohet qëndrimi i gjitha institucioneve të Kosovës ka shi proceset të dialogut. Presidenti po thotë që kushtetuta ja garanton atij me përfaqësu. Çdo punë që do e bëjmë vetëm përputhje me kushtetutën. Rolet i kemi të qarta në kushtetutë. Faleminderit. Niset të shpejtë dialogut, ne që po vijë edhe zoti Lajçak. Nandi do të thotë që nuk është se e mirëpret zotin Lajçak që të vinë në Kosovë të takohet. Ne jemi të gatshëm, ne kemi artikuluar qartë qëndrimin tonë si qeveri. E kam komunikuar tani edhe me presidentin, do të kemi të mërkuar një takim edhe me shoqërinë civile dhe ngadalë ne po e formsojmë komplet konjunkturën sa i përket procesit e dialogut, do të kemi komunikim edhe me Kuvendin e Kosovës në këtë drejtim, sa në përket neve jemi të gatshëm. Faleminderit. Ndoqëm konferencën e kryeministrit Hoti, ku tha se do të ndjekim të gjitha rrugët ligjore në përputhje me të gjitha gjërat që duhet të vihen në kontekst të binarëve. Pashtu shpresojmë që të jetë edhe kështu edhe me ju për shkak të specializimit. Ishi duke potencuar disa fakte në mungesë të sistemit të shëndetësisë. Kjo iniciativë ndërmarr nga mjekët vullnetarë në klinikë infektive dhe mjekët në vullnetarë në Institutin e Shëndetësisë Publike, u mirëprit nga gjithë kolegët dhe arritëm një mirëkuptim dhe unanimitet mes neve që të paktën të kërkojmë të drejtat tona dhe të shkojmë domethënë deri në fund në çështjen, siç është hapja e vendeve të punës dhe hapja e vendeve për shkollim të avancuar profesional në lamit të ndryshme. Pasi që dikun bën afër 4 vite që nuk ka konkurse për specializime dhe çdo vete më shumë numri i mjekëve të ri të diplomuar shtohet dhe deficitet në profile të ndryshme po ashtu edhe nga vitin e vet veç shkojnë duke lartësuar. Po shtohet edhe paknacia për shkak se nëse nuk e gjen një vend punës. Natyrisht kjo është edhe migrimi i mjekëve është një temë shumë aktuale shumë vende, por edhe tek ne dhe mendoj që pas një periudhe 5 ose 6 vjeçare nëse nuk arrihet një marrëveshje konsoliduese për zgjidhjen e këtij problemi do të kemi mungesa të mëdha në sektorin shëndetësor.
Dian, ju punonin si vullnetar në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik. Dhe deri më tani nuk keni arritur të gjeni një vend pune dhe prisni që të hapet konkursi për specializim. Po, ashtu siç e përmendi dhe Fjorda, ne në fakt në Institutin Kombëtar kemi filluar prej datës 21 mars dhe po vazhdojmë ende aty në qendrën e thirrjeve të punojmë pra vazhdimisht dhe problemet pra janë të ngjashme. Është shumë e vështirë të hapen vendet e punës në nivele komunale, për shkak pra se nuk hapin konkurs, ose nëse hapin konkurs hapen shumë pak. Mujmë me marrë si shembull, komuna e Prishtinës ka pas një konkurs më herët edhe kanë qenë diku 140 mjekë që kanë konkuru për 3 vende. Domethënë kjo e paraqet mas mirë të ato diskrepancat masive që janë në vendet e lira, do të thotë edhe një numri i mjekëve të cilët pra janë duke konkuruar ose janë duke pritur në këtë rast. Në bazë të do të thotë numrave të cilët i ka paraqitur edhe oda mjekëve, mendohet që janë dikun mbi 550 mjekë të përgjithshëm të cilët janë duke pritur hapjen e konkursit për specializime. Edhe në odën e mjekëve që po potenconi, kur kanë qenë në studie, kanë thënë këtë që po e thoni ju, sepse është një çështje jetike për sistemin e shëndetësisë. Po, pikërisht do të thotë kjo është çështja edhe pse ne kemi filluar me këtë iniciativë, për shkak se siç duket pra qoftë qeverit, ne kemi pasur një ndryshim të vazhdueshëm të qeverive, kemi pasur, po i bëm prej konkursit të fundit, tash e kemi ministrin e 4 të shëndetësisë, mirë po prej atëherë do të thotë prej 2016, tash në shtator bëhen 4 vite që nuk ka pas konkurs. Dhe pikërisht pra ky është problemi, ndryshimi i vazhdueshëm i qeverive, edhe askush nuk e ka pas si prioritet. Ajo prandaj ne kemi filluar këtë iniciativë, sepse kemi parë, domethënë në bazë të analizave të cilat i kemi bërë deri më tash, kemi parë që dikun në secilin spital rajonal deri në vitin 2025-2026 dalin dikun 50% të mjekëve në pension, që paraqet një dilemë shumë të madhe, dhe nëse vazhdon ky trend pra i mos hapjes së konkursit, në bazë të analizave që kemi bërë, shumica që i përmendet edhe ju, shumica mjekëve kanë me shku jashtë dhe prindërit tonë, personat më të moshuar, gjyshërit tonë për një periudhë shumë të shkurtër kanë me mbet pa kujdes mjekësor. Dhe gjithë ata që kanë nevojë për dorën e mjekut. Gjithsesi, që të gjithë. Por a besoni normalisht edhe të rinj, padyshim. Por a besoni që nuk është arsye tim ndrimi i qeverive, sepse hapja e një konkursi nuk besoj që merr më shumë kohë, taza më shumë se 3 muaj dhe do duhet që të ishte prioritet. Ju keni dërguar dhe emaila në adresë të Ministrisë së Shëndetësisë për kërkesën që të hapet një konkurs i tillë dhe a keni marrë përgjigje deri më tani? Po, domethënë ideja e gjitha kjo ka lind pasi që ne si mjekët përgjithshëm dhe që jemi në pritje të specializimeve, jemi duke e shtyr kohën me premtimin dhe me shpresën se brenda 6 muajve të ardhshëm do të hapet konkursi për shkollim specialistik. Mirë po, fatkeqësisht atë 6 muaj po shndrohen në 4 vite që ne po presim dhe gradualisht po grumbullohemi në numra mjaft të mëdhenj. Qeveria Kurthi dhe qeveria Hoti dhe qeveria paraprake, qeveritë e kaluara s'po i përmendën se po shihet se s'kan bërë asgjë në drejtim të gjithë kanë pas praktikisht me të njëjtin premtim. Sa i përket qeverisë Hoti, ne kemi dorëzuar kërkesën pranë Ministrisë së Shëndetësisë për një takim me ministrin, në mënyrë që të diskutojmë brengat dhe planet tona në lidhje me konkursin specialistik. Kjo pra na ka shtyrë që ne fillimisht të mblidhemi, të kontaktojmë kolegët tonë kudo që janë brenda Kosovës, pra që janë në të njëjtën gjendje dhe situatë, dhe praktikisht deri diku kemi dashur ta marrim situatën dhe analizën në dorën tonë. Për arsye se kemi formuar një lloj pyetësori me anë të cilit edhe kemi mbledhur të dhëna për gjendjen deri diku faktike të këtij grupi pra të mjekëve. Kemi marrë përgjigje për rreth 450 mjekëve të përgjithshëm, për të cilëve pra kemi marrë përgjigje se rreth 7%, pra si cekët edhe jo, janë të gatshëm që nëse gjatë vitit 2020 nuk do të hapen specializimet, ata do të kërkojnë alternativa drejt perëndimit apo jashtë vendit të Kosovës. Pra fatkeqësisht kjo ka shumë të këqija, pra ka edhe për vetë individët cilë shkojnë drejt kësaj rruge, mirë po edhe për shtetin ton nga aspekti shëndetësor, por edhe ai financiar, sepse ne jemi futur edhe analizave të thella sa i përket edhe buxhetit të Kosovës dhe çfarë do të thotë kjo për ngarkesën dhe dëmin buxhetor të Kosovës.
Ndërkaq nëse do të hapja konkursit, ky buxhet do të rikthehej në favor të vendit, pasi që mjekët do të rrinin këtu dhe do të kontribonin. Padyshim. Llogaritët se dikun Kosovës i kushton për një mjek, do të thonë nga dita e parë e studimeve deri në diplomim, llogaritët se rreth 100.000 euro pra shpenzime i kushtojnë Kosovës. Pra këto futen rrogat e profesorëve, laborantëve, mjetët shpenzuese e kështu me radhë. I njëjti mjek për të dalur nga shkolla gjermane kushton rreth 400.000 euro. Nga dhënat ne që i kemi mbledhur deri më tani, do të thonë kemi vrejtur se deri në vitin 2020 rreth 331 mjek vetë se janë larguar drejt vendeve perëndimore përkatësisht në Gjermani. Në shifra, kjo do të thotë se vendi tonë kjo i ka kushtuar rreth 31 milion euro deri më tani, do të thonë raste e llogarisim këtë mirë, po paradoksalisht ne edhe kemi ndihmuar me një lloj donacioni e thënë kushtemir Gjermanisë me rreth 130 milion euro vlerë fuqi punëtore. Praktikisht, Gjermania ato të holla mundet të relokojë dhe të punoj dikur tjetër për vendet e tyre dhe t'i marrin të gatshëm më të mirë t'i zgjedhin nga vendet tona. Gjë që kapaciteti i trurit të ndihmon sistemin e shëndetësisë. Padyshim. Domethënë kjo do të ishte arsyeja kryesore edhe e dëmtimit buxhetor edhe të Kosovës, për arsye se ne po flasim edhe për një numër rreth 300 tjerë të cilët janë të gatshëm të ikin vetëm gjatë vitit 2021. Kjo do të thotë edhe 100 apo domethënë në vlerat tona rreth 28 milion euro fuqi punëtore janë në gjendje të ikin nga vendi ynë. Përfitimin nëse më shumë dhe përfitimet të tjera dikon afërsisht edhe 120 milion euro të tjera përfitime për Gjermani. Më falë sepse duhet të lidhemi me konferencën e presidentit Thaçi. Jeni gati? Okej. Siç edhe jeni të informuar, sapo përfunduam një takim të përbashkët me kryeministrin e Kosovës, zotin Abdullah Hoti. Urova dhe përgëzova për zgjedhjen e tij në kryet e ekzekutivit të Kosovës, për hapat e ndërmarrë në ditët e parë në veçantitë e largimit e barrierave për konsolidimin dhe forcimin e shtetit të Kosovës dhe hapjen e perspektivës për një mbështetje shumë më të madhe edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe nga Bashkimi Evropian dhe NATO. Tani me Kosova është në drejtimin e duhur. Ne diskutuam edhe për hapat që duhet ndërmerren nga institucionet përkatëse për respektimin e plot të rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë së përket Covid-19. Besoj se institucionet e vendit dhe vetë Ministria e Shëndetësisë do t'i ndërmarrin gjitha hapat e nevojshëm që të kalojmë sa më lehtë dhe më mirë, natyrisht duke respektuar gjithmonë rekomandimet e institutit. Diskutuam edhe se përket rishikimit të buxhetit, më informova nga kryeministri për hapa që po ndërmerren, për sanimin e pasojave në ekonominë nga pandemia dhe natyrisht rikëmbjen ekonomike, pakun ekonomike që duhet të kaloj, ndërsa ishte edhe pikë tjetër e diskutimit koordinimin mes institucioneve në hapa që kemi të ndërmarrim, qoftë në rrafshin e brendshëm, qoftë në atë të jashtëm, gjithmonë duke respektuar kushtetutën, ligjet dhe autoritetet përkatëse të institucioneve të vendit, me tekst të veçantë sa përket vazhdimit të mundësisë për dialog. Ne jemi në një javë të rëndësishme për vendin, po dhe për Ballkanin perëndimor, kur pritet hapja proceseve konkrete edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga ambasadori Grenell, gjithashtu edhe me paralajmërimi vizitës së zotit Lajçak në Kosovë, kështu që do të vendin dhe gjitha partitë politike, pozitë dhe opozitë, që të jemi sa më të përgatitur dhe të kemi të qartë se çka duam ne të arrijmë, e ne duam të arrijmë njohjen reciproke mes Kosovës dhe Serbisë, pra këtë drejtim gjithçka është e qartë, do të respektohet kushtetuta e Republikës së Kosovës dhe do të punohet ngushtë me gjithë spektrin politik
në mënyrë që ta përmbyllëm tër këtë proces jo të lehtë, por me vullnet, besim dhe vizion të qartë se duhet të përmbyllet pra me njohje reciproke, të kemi një përshpejtim të procesit edhe për antarësimin e Kosovës në të gjitha organizatat ndërkombëtare, edhe OKB, por edhe në NATO dhe Bashkimi Evropian. E gjithmonë të ruhet dhe kultivohet partneriteti apo miqësia e përjetshme dhe speciale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. President, kur në a keni informacion që do të zhvilloj me juve, zoti Lajçak takim, a është zyrtare, agenda është zbardhur? E dyta, zoti Hoti insistoi që qeveria do të heqë të proces, a mund po shihet në opinion si mos koordinim midis presidencës dhe qeverisë? A ka koordinim se kush duhet ta udhëheqë procesin e dialogut? Sa përket pyetjes së parë, unë nuk jam informuar për agjendën dhe për mbajtjen e vizitës së zotit Lajçak në Kosovë. Nuk është koha më që të hapen çështje teknike apo me pretendime për normalizim të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Lajçak duhet ta kuptojë se Kosova është e pavarur dhe sovrane. Nëse vjen me këtë objektiv dhe me këtë qasje që duhet të përmbyllet ky proces me njohje reciproke, është shumë i mirëseardhur. Çdo qasje tjetër është një qasje lirisht, mund të them, e dështimit të plotë të tij në Kosovë dhe vetë Bashkimit Evropian. Po para se gjithash, Lajçak duhet ta kuptojë se qytetarët e Kosovës para se gjithash ka nevojë për liberalizimin e vizave dhe jo për fjalimet thata, të kota dhe shtete. Ndërsa, sa e përket përgjegjësive institucionale, të tha dhe vetë kryeministri Hoti, ne kemi kushtetutën dhe me kushtetutjen të përcaktuara përgjegjësitë institucionale të barzëve të institucioneve, më rëndësi që ekziston vullnet shumë i mirë për koordinim, ne patëm një takim shumë korrekt dhe natyrisht se do të jemi krah për krah me njëri tjetrin dhe natyrisht do të punojmë me gjithë lidershipin e Kosovës në mënyrë që në fund tek e fundit do të vendoset gjithçka në kuvendin e Kosovës, do të vendoset prej qytetarëve të vendit, përfaqësuesve të tyre të zgjedhur, e rifleksionin ne nuk jemi në garë me njëri tjetrin, ne do ulemi bashkë përballë Serbisë dhe gara jonë është me Serbinë. Uroj që ky proces të jetë shumë dinamik dhe do të jetë energjik nga ana dhe i shpejt, por edhe i saktë dhe i suksesshëm në fund prej ambasadorit Grenell që besoj që do të lëvizin gjërat në drejtimin e duhur. Kosova nuk ka kohë për të humbur kuptimin e diskutimeve të thata që mund të humbet me vitet të tëra. Shtrëngatëria nga Kosova që thashë java është kjo javë është shumë e rëndësishme të ketë rinisje të dialogut apo çfarë? Ne kemi një stabilitet më në fund institucional, kemi një normalitet të jetës politike dhe qytetare në vend, është një qartësi sa përket drejtimit të vendit, është një pozicion i qartë i vlera dhe kritereve euroatlantike të politikës dhe institucioneve të Republikës Kosovës, ndërsa në të njëjtën kohë, natyrisht se ardhja e përfaqësuesit evropian nesër në Prishtinë dhe hapat konkrete ambasadorit Grenell do jenë të rëndësishëm në përcaktimin e agjendës edhe të Kosovës, edhe të Serbisë, edhe të Ballkanit Perëndimor, por edhe të angazhimeve ndërkombëtare për vendin. Ministrisë afrikane të president, kushtetuta po thot paktën sipas interpretimit të votit që ai do ta udhëheqë, ju po thoni që ju do ta udhëheqni tani e thatë që bashkarisht, a mund të ketë gjallë që bashkë të shkoni edhe në Mirë, as nuk e citu drejt zotin kryeministër, as kushtetutën e as mund vjek keq, lexojmë mirë kushtetutën, gjithçka është e qartë, ne do jemi së bashku, do të jemi të koordinuar dhe do jemi jo ngarë me një tjetrin, po bashkë përballë Serbisë me gjithë liderët politikë Kosovë. Ju faleminderit shumë. Ndjekëm konferencën e presidentit tha që ishin duke biseduar për çështje dhe problematika të shumta që përcjellen sistemin e shëndetësisë, konkretisht mjek të rinj. Çka do duhet konkretisht qeveria e re të bëjë në këtë drejtim përveç premtimeve në aspektin e realizimit? Krejt çka na kërkojmë është fillimisht respektimi i udhëzimit administrativ që është 05/2017 ose nxjerrja e një udhëzimi të ri administrativ i cili normalisht duhet të bazohet në aktin ligjor
përkatës, që do të ishte hapja e shkollimit specialistik edhe atë hapja e shkollimit specialistik çdo vit. Nga ajo që ne kemi kuptuar përafërsisht do të thotë dhe nga ajo që e dim, çdo vit në fakultetin e mjekësisë regjistrohen 150 studentë të ri, edhe mesatarisht dalin 150 mjek të diplomuar, që do të thotë të paktën 150 vende duhet të hapen çdo vit. Nga ajo që kemi mund të kuptojmë kështu, përafërsisht në çdo vit ka pasur buxhet për afërsisht për 200 vende të reja për specializim, por që siç duket qeveritë vazhdimisht i kanë dërguar në linja të tjera buxhetore duke e shpenzuar buxhetin që ka qenë i parapar për këtë punë. Ajo që ka kërkojmë ne është që tash, me që nuk kemi pasur po bëhen 4 vite në shtator, atëherë ne kërkojmë zëvendësimin e tyre. Pra, ne jemi grumbulluar të thash mbi 500 mjek, pra ne kërkojmë hapjen e konkursit për mbi 500 mjek. Ky konkurs pra duhet të jetë normalisht që duhet të jetë me pagesë qyshe parashell dhe vetë udhëzimi administrativ, duhet që të rregullohet në bazë të komitetit specialistik, të rregullohet pra edhe plan programi i studimeve. Ne po kërkojmë ato që janë të drejta dhe që duhet të jenë në plan programin specialistik, përveç se duhet pra të rishikohet, por edhe të monitorohet vazhdimisht sa po zbatohet. Tashmë specializantët që janë, është e vërtetë se e kanë një plan program, por zbatimi i atij plan programi po lë shumë për të dëshiru. Kështu që ne po kërkojmë ashtu siç i kanë vendet tjera. Çdo vit secili specializant i ka caqet apo targetet që duhet me i përfundu, edhe nëse nuk i përfundon ato caqe, atëherë ai nuk mundet me kalu në shkollimin në vitin tjetër të shkollimit specialistik, e cila është diçka shumë e drejtë, shumë fair, shumë korrekte, edhe është diçka që do të e çon vendin dhe shëndetësinë përpara. Ne e dim se përafërsisht pra kemi pa që në vitet e fundit janë shpenzu dikun prej qytetarëve tonë 2015 nëse nuk gaboj kanë qenë mbi 50 milion euro shpenzime, vitin e kaluar janë mbi 200 milion euro shpenzime të qytetarëve tonë jashtë vendit. Nëse ne pra tentojmë që edhe specializantët tonë përmes fondeve të caktuara t'i dërgojmë jashtë, ose përmes kësaj page për t'u lejohet që të shkojnë jashtë, ose përmes ministrisë, përmes odës, ose nëse vetë specializantët gjejnë rrugë për me shku në vende tjera, të aftësohen, të trajnohen, të kthehen këtu dhe të shërbejnë për vendin tonë. Pra, ajo që po kërkojmë ne është diçka shumë elementare, shumë bazike, edhe e cila pra është plotësisht konform ligjit dhe udhëzimeve administrative në fuqi. Ne as pak nuk po kërkojmë asgjë tjetër përveç se të përmirësohet kujdesi shëndetësor primar, sekondar dhe terciar, ose përndryshe ne kemi me shku drejt një katastrofale shëndetësore në dekadën që kemi hyrë. E tani do të ndjekim kolegen Trendilina Ramadani, e cila do të zhvilloj një intervistë nëse është me fajkotin që të specifikoj saktë se çfarë do të bëjë Ministria e Shëndetësisë në këtë aspekt. Trendilina, nëse më na dëgjon? Po, Shqipon, faleminderit. Atëherë ne jemi në Ministrinë e Shëndetësisë, ku aktualisht stafi i Ministrisë është duke dhuruar gjak në kuadër të javës dhurimit të gjakut. Për të biseduar më gjerësisht për mjekët e përgjithshëm dhe për dhurimin e gjakut, kemi të ftuar për një bisedë drejtorin e informimit të Ministrisë së Shëndetësisë, Faik Hotin. Përshëndetje, zoti Hotin. Përshëndetje. Atëherë po e shohim që sot këtu është ekipi transfuzionit të gjakut në kuadër të javës së dhurimit të gjakut. Sa ju keni përgjigjur kësaj ftese? Ministria e Shëndetësisë inkurajon gjithë qytetarët e Republikës Kosovës që të bëhen pjesë aktive e javës për dhurimin vullnetar të gjakut, që ka filluar dje dhe do të zgjasë deri në 21 qershor. Si institucion, Ministria rregullisht gjatë vitit 3 herë organizon aksion për dhurimin e gjakut, bashkëpunim me Qendrën Kombëtare për Transfuzion gjakut, dhe në punësit e saj dhurojnë gjak si një gest humanitar për të ndihmuar njerëzit në nevojë, por në njëjtën kohë edhe si simbolik për të inkurajuar tjerët që të bëhen pjesë e aksioneve të tilla, duke qenë që institucionet shëndetësore kanë gjithnjë më tepër nevoja që pacientët e tyre të dalin në ndihmë doza të ndryshme të gjakut. A ka ndikuar pandemia që të ketë edhe më shumë thirrje për dhurim të gjakut? Po, në fillim të pandemisë, shumë veprimtari shëndetësore siç dihet ishin pezulluar për shkak të rrezikut të përhapjes së infeksionit. Më vonë me lirimin e masave dhe Qendra Kombëtare Transfuzion gjakut është kthyer normalitetit në punë. Organizon çdo ditë aksione të ndryshme dhe shohim që edhe qytetarët po i përgjigjen në mënyrë masovike këtij aksioni për dhurimin vullnetar të gjakut, dhe këtë kanë shndërruar përveç tjerash edhe një lloj kulture shëndetësore që është për të përshëndetur. Zoti Oti, në studio kemi mjek të përgjithshëm të cilët janë duke ballavaçuar me probleme të shumta sa i përket specializimeve. Në bazë të informatave që kemi, mbi 4 vjet, mbi 500 mjek të përgjithshëm janë duke pritur që të hapet konkursi. Pse po ndodh kjo?
Konkursi I fundit për specializim është shpall vitin 2016, ai ka përfunduar në vitin 2017 dhe që nga atëherë Ministria e Shëndetësisë nuk ka shpallur ndonjë konkurs të ri për të dhënë mundësi mjekëve të ri që të ndjekin shkollimin specialistik. Natyrisht arsyet kanë qenë ndryshme, duke përfshirë kufizimet e ndryshme financiare, politikat e ndryshme që kanë ndjekur një kabinet ministror apo tjetrin. Mirëpo ajo çfarë mund të thuhet tani është që para se të fillojë pandemia, Ministria e Shëndetësisë pati angazhuar një grup pune, I cili bën një plan për resurset humane profesionale në shëndetësi dhe natyrisht duke u bazuar në këtë plan dhe prioritetet që ka qeveria e re, ne mund të presim që javët ose muajt në vijim të kemi tashmë një konkurs të ri për specializime për ato profile që do të konsiderohen si më të nevojshme në këtë fazë. Cilat janë ato? Po tash situata me pandemin na ka mësuar se janë disa profile shëndetësore në cilat duhet fokusuar në të ardhmen si mase e mbrojtjes së shëndetit publik, para se gjithashtu lëmit nga fusha e shëndetësisë publike siç janë mikrobiologjia, epidemiologjia e tjera, por do të dhënë prioritet edhe fushave tjera si emergjenca, mjekim intensiv, por edhe lëmit tjera në cilat edhe më herët në Kosovë ka pas deficit të kuadra. Thjesht nga specializimet nuk do të përjashtohet asnjë lëmi, mirë po plani I resurseve humane I cili do të përditësohet tani dhe I cili duhet edhe të miratohet, do ta përjoj manirat rrugën se në cilat drejtime do të orientohen specializimet e ardhshme. A do të jetë numri I kufizuar? Për numrin nuk mund të flas tani, sepse edhe ai varet nga aspekte të ndryshme, edhe nga buxheti, edhe nga kërkesat që do t'i kemi institucionet, por është me rëndësi thuhet që konkurs do të ketë dhe ai do të jetë I pashmangshëm, sepse nuk mund të tolerohet më tej që mjekët që të kryjnë fakultetin e mjekësisë të presin për punë ose të presin për shkollim specialistik. Zoti Joti, po e shohim që viteve të fundit shumë mjek nga Kosova janë duke shkuar në vendet perëndimore, duke gjetur mundësi më të mira se sa në Kosovë. Sa është prioritet për ministrinë sa u përket specializimeve që mos I lëmë të ikin mjekët? Sigurisht që është prioritet sepse ky fenomen I cili ka prekur edhe shtetet e tjera, kryesisht të bllokut të lindjes dhe shtetet e Ballkanit, është I pranishëm edhe në Kosovë dhe është interesi I shtetit tonë që kuadrin mjekësor ta mbajë për vete, ta stimulojë atë në mënyrën më të mirë të mundshme që ata të ndihen të plotësuar edhe në kuptimin profesional, por edhe në kuptimin financiar dhe shërbimet tona shëndetësore, qoftë këto ekzistuese, qoftë ato treja që do të konsolidohen të ardhmen, ta kenë kuadrin e nevojshëm. Përveç buxhetit që cekët, që për shkak të buxhetit është bërë edhe vonesa hapjes së konkursit, një problem tjetër që mjekët e kanë nxjerrë është edhe ndrimi shpesh I ministrave. Sa ndikon kjo? Po është evidente që në Kosovë në vazhdimsi ka pasur jo stabilitet sa I përket qeverisjes, për shkak se shumica e qeverive të mandateve të fundit nuk e kanë përfunduar atë mandat dhe kjo natyrisht që është një pengesë për cilën do resor edhe për Ministrinë e Shëndetësisë që të bëjë një program dhe ta zbatojë atë deri në fund. Nuk them që ministra që kanë përfunduar mandatin, pavarësisht se kanë përfunduar ata nuk e kanë pasur në plan të shpallin specializime, por nëse mandati nuk plotësohet deri në fund, atëherë është evidente që shumë punë do të mbesin pa u kryer. Faleminderit për gjitha këto informata që I dhat. Faleminderit edhe ju. Atëherë shqiponi kaq kishme nga kjo lidhje drejt për drejt nga Ministria e Shëndetësisë, ku drejtori I informimit Faik Hoti tha që së shpejti do të hapet konkursi për specializant. Trendelim, faleminderit për ju dhe për zotri Faikun, faleminderit shumë. Dëgjuam çfarë tha zotri Hoti, a presni që më të vërtetë të ndodhë shumë shpejt kjo? Po çuçi tha Drilioni, tha që na mësu domethënë me këtë pjesë do të thotë tu e dëgjuar që 4 vjet. 2-3 muajt e radhës në pranverë, në vjesht, vazhdimisht jemi duke e prit. Është shumë e vërtetë që pandemia na ka treguar diçka që kemi profile shëndetësore, të cilat janë do të thotë në mungesë, sikurse është drejtimi të shëndetit publik ose emergjenca ose mjekimia intensiv, por problemi është që shumë spitale rajonale tashmë janë duke u mbyll dhe ka për shembull se mundemi të marrë si shembull ka X drejtime të caktuara në të 3 spitalet rajonale të Rrafshit të Dugaxhinit, në Pejnë, Gjakove dhe në Prizren, ku nuk ka një kirurg të një profili të caktuar, që do të thotë 800.000 deri në 1 milion banor, nuk e kanë as edhe një kirurg, për shembull kirurg vaskular I cili punon në do të thotë në shërbimin publik. Dhe kjo pra përveç atyre që I përmendi zotri Hoti, pa dyshim se duhet pra me qenë që të gjitha lëmit me u adresu edhe me u mbush
numrat. Ose ajo që përmendi shtetet e rajonit po shkojnë, Greqia është një prej vendeve e cila ka mas shumëti mjek, Shqipëria është një prej vendeve e cila është mas keqti, i ka ikë një numër tepër i madh i mjekëve jashtë vendit, edhe pra ne për 5 vitet e radhës jemi të shku drejt asaj nëse veç nuk kemi. Që ne në shambuj të këqi. Pikërisht. Po ashtu, më thonë, ne farë një lloj mënyre duhet jemi falenderues ndaj natyrës që koronavirusi na solli tani e jo pas 5 apo 6 viteve, sepse do të ishim me të vërtetë në të lashët mëdha dhe në një lloj krize të pashmangshme shëndetësore. E gjithë kërkesa jonë burën pra edhe nga dhënat cilat ne kemi mbledhur dhe kemi vrejtë se në të gjitha komunat, të gjitha spitalet rajonale ka nevojë reale dhe faktike për mjek. Ne i friksohemi se do të mbi ngarkohet edhe më shumë institucione qendrore siç është qendra klinike universitare, do të shtohet numri i pacientëve, do të rritet lista e pritjes për shërbime dhe në njëjtën kohë duke kaluar vitet dhe duke mos prodhuar Kosova mjek të ri specialist, do të vihet deri tek mbyllja e spitaleve rajonale, sepse e dim që mosha mesatare e mjekëve vetë është mbi 50. Domethënë 53 thuhet duke i llogaritur këtë numrin e madh të mjekëve të rinj të cilët janë duke pritur për një opsion drejt karrierës tyre. Në rast se këta ikin, pastaj mosha mesatare do të ngritet realisht në 58-59, që do të thotë pas 5 apo 6 viteve Kosova do të jetë në një krizë sa i përket fuqisë punëtore të fushës mjekësore. Ne kemi vrejtë se në bazë të kërkesave të spitaleve rajonale vetëm për të vazhduar i njëjti trend i punës. Pra ne e dim se sistemi shëndetësor nuk është se e kemi edhe aq të zhvilluar dhe me aq kapacitete sa duhet, mirë po edhe për këtë nivel të punës kërkohen dikun rreth 280 specializime vetëm për ta mbajtur nivelin e njëjtë nivelit, domethënë, në sistemit shëndetësor. Pra nëse as kjo nuk plotësohet, do të përballemi me një problem të madh se përket ofrimit shëndetësor. Fjorda? Pandemia globale rasti më konkret që vetëm vuri në pa mangësit. Keni punu pa asnjë cent në rajone të ndryshme në këtë pjesë dhe për fund cilat do të ishte kërkesa juaj? Po, ne mjek vullnetar nuk kemi pas benefite në aspektin financiar, thjesht edhe arsyeja ndoshta nuk është që e kemi bë për benefite kyçe. Mirë po, ajo që ka dua të them është që të paktën ne do të vazhdojmë të kërkojmë të drejtat tona për specializim në mënyrë që sepse pandemi ka pas, ka dhe do të ketë. Në mënyrë që nesër mas nesër mos të kemi një kollaps shëndetësor si pasojë e mungesës së stafit mjekësor, ku vetëm mjekët i kenë Kosovë. Fjorda, Drilon dhe Dion. Nëse kisha mujt vetëm ato 280 vende të cilat i përmendi Driloni janë vetëm për spitale rajonale dhe nuk janë të llogaritura CKUK-ja, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik dhe Kujdesi Parësor Shëndetësor. Nëse i shtojmë edhe këto detyrimisht të del mbi 500 është nevoja. Shpresojmë që ju kemi në studio kur të së shpejti të hapet konkursi për specializim. Ju falenderoj shumë për gjithë informacionin. Shumë faleminderit. Shikues të nderuar, duke falenderuar për vëmendjen me ekipin realizues, ju ftoj të jeni në vazhdim me programin e Radio Televizionit Publik të Kosovës.